Pas zgjedhjeve të 6 shtetorit dhe pas komunikimit të rezultateve nga KCZ, tani ne u munduam disa nga qytetarët të pyesim dhe të shohim se cili është opinioni i tyre, ku disa prej tyre thanë se tashmë presin ndryshime. Ndryshimet i presin dhe ato ndryshime mendojnë se duhet të ndodhin tani në Kosovë. Po presim inshallah do të bëhet në një send më të mirë. Do të pështohemi prej seneve këqija dhe do të presim përparim prej këtij qeverisë së re. Do të bëhet ndryshime? Po presim. Inshallah bëhet. Pse me inshallah, nuk keni besim për kështu? Po në kohëve fundit që ka ndodhur këto gjarjet e fundit me të Kosovën, diçka na u ka besimi që tash nuk po besojmë kërkujna më. Më besoj që Albin Kurti është tash e ka, du me thonë, asë i kohën e për ndryshimet e tjera për krejtë. Po, për ndryshime janë ato pritë normal. Kurse kishtë edhe të atilë që mendojnë dhe druajnë se aktualisht edhe mund të ketë udheqje jo të mirë për shkak të jo profesionalizmi. Po e me thonë drejtë na nuk presë që shumë se mendoj që këta nuk kena shtëpjekën sa me që shtetin atë shpërpora, po si gjithëtëtarë do presëm që do ndodhë, po pritjet nuk kena shtëmojë që mendoj që do hejtë që shumë Kosovë se ka njështë që nuk kena të kota, nuk ka njështë të kota që ma me ekspertë. Rrath se fushë, po si do të gjithjet, do të pritit e shofet në tarmen. Por kishtë edhe të atilë që frisin me pesimizm të madhë, sepse tashme i kanë umbër shpresat, por ata thënë se duhet të presim dhe për të parë qëfar përndodhë me Kosovën. Vëlla, po presim ditë të mira e ma, do të vinë ditë të mira, as do të vinë shumë mos problem. Vëlla, shpresa poplit ka upë që 20 vjetë, s'ka më shpresë këj popli. Po vëlla, i shala bëhet ma mi. Po shpresoj bëhet ma mirë, qështu kena pas shpresat gjithmonë, inshallah bëhet ma mirë. Shpë di që a me thonë tjetër. Shpresat nuk hjekën kur, jo, nuk vdesin kur, inshallah bëhet ma mirë. Ta shpë mbetime me shpres, shumica qytetarve thanë se për ditë më të mira, presim që Kosova të kaloj edhe këto kriza.